Mirëmbrëma popullatin dhe rume, mirë se erdhët lojën e sond me çelek finale mes Real Madridit edhe Borussia Dortmundit, ose që shi thot boci mes Spanjës edhe Gjermanit. Që e thoma, ne? Në të rrujë, fotbolim të komentu. Zjabë, jo, sond e zjabë lojme. Ta që e Borussia Dortmundin sol? Kështë? Jo, jo, veç përhaj gore. Nalo, kështë, nalo, se unë jam këtu, jo, mara nuk jeti, ti hartë une, a e për din që jeti boci. Që shumë i komentu fotbolim? Ta shta këshyri që shumë e komentu futbol. A, për që ma që jo arë të unë në të boca. A, ke thonë të tjesin, donë si tonë, din qaj. A, po, marësin shpitonë. Si shpia e, marësin shpitonë, nuk jem ka të thamë, po duhet mu zavit njeri pak, po që shqë do të njeri, shka thaja marë lojës lojna. Po, lojës i këshyre. Marësa, i lojën i mi ka shojnë, po nuk është bashkë mirë me bo lëva lëva. I kem tash të dakikat lojmeve, i kem dosenë, mi këshyre shka ka bo vakin Kosovë. Ka pak qëre. Nësa i, Gjermoni me Spanjën... Qa, Gjermoni me Spanjën, ka të zajtë? Po, po, jem ka të kalëzoj drejtë marë, po kjo është pjesa 2. Pjesa 2, që... Po, kur, bra, po që tash marë blokaj Gjermoni krejtë, aj, dhe dakikat e parë me pa mujtë me bodi shka Spanjën, aj, jo, kry, kry, ku ishi. Aj, të grajmë në punëve tona, se, s'ka gjo, ku të Gjermoni, Gjermonër, ka kalëzoj marë, po, që... Mirë mrama, popullat e dashtën, mirë se erdhët edhe sonte në kanal me mua, bacin edhe kojshin, kojshin është atje të napritë, pa që e diçka e ku më kalzu. E, loj, vëllë djali mirë, je pa shraz zotën, dënë bacë, a fërë dënë, po... Vesh të jetët edhe të zokë, gjithë po më njemi përshëndet, jetë sëmi. Ja, këshur, që kem pasë sot, a edhe në kem pasë, këshur, që shka ka pasë sot? Ja, po, po. E, ishalla e ki qilu. E, që? A fatet kohore të zbatimit të marveshjes pas takimit, tha që Tupolak? Tupolak? Për te? Hajt, hajt. Masë të takon këta dhe. Qeveria Kosovës ka parapar veprime konkrete që brenda 90 ditve marveshja të gje implementimin. Por a fatet kohore për zbatimin e marveshjes do të caktohen vetëm pas takimit që do të ndodhë mes dy kryeministrav, Hashim Thaçit dhe Tupolakit në Bruxelles. Zëvendës Kryeministri Edi Dinkuqi ka deklaruar se Qeveria Kosovës dhe Kryeministri Thaçi janë të gatshëm kurdo që Ashton të ftojë një takim të ri, transmeton KTV-ja. Sipas Kuqit, plani i marrëveshjes parashë 5 pika që janë debatuar në takimin e fundit për implementimin e atij plani. Nga ana tjetër, partitë opozitare e dinë që implementimi do të jetë i vështirë, me që strukturat paralele prej kohësh kanë vendosur autoritetin në atë pjesë të vendit. Edhe këshi, ti tu e lexuar, ti u kujtu ka pak për të kallëzuar drejt. Imi të përgaditun, marë, po qëto vjetë të fundet, imi fartë përgaditun. Si të nga bojnë, një fjallë, një zonët vogër me nalëshu, nga thomë, imi të gacëm. Tëp, tëp. Imi të gacëm, qërë po më vjenë mirë dhe për Jarardinit, që Allah i t'i shka bo shkrëmë, bo. O, shtë dhe. Jo, dhe kjo ka punon, jo, marë, ka punon, jo, dhe kjo ka punon, po ka punon fartë, se i ka radi shka në kryjë, qeveria, krejtë, edhe për t'kallëzoj bash Mu pëm belqenë që kjo që pëthot në imit gaqe me kem që planin e kem këshyre... Po, ka thonë veç një zile, as me thirë, veç zile, cërrrrr, në ata Bruxellina. Po, në aty imi, po, edhe për t'kallëzoj, këta janë të sigur në atë planin e vetë, diqysh po isho me plot trimnije, me plot guzime, ju ka thonë forë zëdashimi, 2 metra burë, po t'ju delë sendo për para, këta për një e kinë mrapa, letrek,
A këta e nga përthur, këta të kret, jo nga përthur. Në zveti së po bohen një. Jo, për këta e ka njës qëre, ku ishi edhe në për të kalëzën bacas edhe me këto adetet tona. Me bohemi ja fillu mrapsht, e mi ditë që e ka ja fillan mrapsht, mrapsht shkon bra ku ishi. Nuk mundet mu këthuj marë kërka. Po, e njës marë, po dhe në mrapsht, e me njës mrapsht, e pa dhe në marë. Ja, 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 kur t'ja njës ish marë dhe me dalë mrapsht, del i farë kohë, li thamë, shku në bjesh. A e shkoj ke rrugë, sa po merë ke turë me hinë rrugë, me hinë rrugë, i delë ke para, shtyje, shkon me i vlatë vetë. Po i thëtë, vlau, e brejërë, thëtë, po, nashta qasaj, dhe thëtë, okoj, mësumë, thëtë, plirë, shka ka merë turë, që ashtu lirë, ku po shkon, thëtë, jo, mërë, se thëtë, qafën, thëtë, po, të të shko rrugë, shtegi, thëtë, mërë, thëtë, nashta okon, thëtë, mërë, që për thëmë. Nuk o kohë kësaj rrugë kurri, të ke. Sëmë mu i të ke nuk o kohë kësaj rrugë, po që asaj rrugë në rrugë, kur o kohë, ma, ati që së kohë kësaj rrugë, po që asaj në rrugë, kur o kohë. Këtu është dy fjallë. Ta ja ka njësë, mrapsht këshi. Mrapsht ka më shku kjo punë për ta, asë kanë me mujtë me në zonë vanë, asë kanë me mujtë me i binë, se vetë i kanë mësu këta, i kanë mësu vetë më... E këmë të halesja, ke po? Qysh? Thmijën, thonjë, me një e qanë me dhecën e ullë. E, që ti a i ka jarja që lënë, unë e ba që atë danë fartë, po për të kalëzaj drejtë, qështu është, nuk ki në ryshe, tash, une, se ti a ki marri farlojmë, së ti ka pritaj, do të këtuhit, do të sërpë të këtuhit, a i të pëllokit. Jo, me të në të pritë të shkue, o me të në të pritë të shkue, që kam një matë mirë, Gjemisheja ka folë. Qëta ka thonë, intervenimi i NATO-s në Kosovë ka shpëtuar shumë jetë. Për zëte, qështë ka bëtë thotë baca, njëri Clarke edhe Gjemishia për bacen janë njërës matë prarumë, ata sa i kanë pas dëtyra. Halo, si rjetë ati ko që... I bo i kanë pas dëtyra, i kanë pas visë baca me kretë këtë popullë shqiptarë kur nuk jarën. Kur marë nuk e hajdesh ka ka thonë, bra se ka hajsh pas ka folë që nishin. NATO e në vitin 99 kishte besuar se operacioni sulmeve ajrore kundër Republikës Federative të Jugoslavisë do zgjas vetëm 48 orë, e jo 78 ditë, deklaroi strategu i NATO-s dhe zëdhënësi aliancës gjatë kohës së fushatës së bombardime, Gjemisheja. Sheja e njërës edhe si zyrtar që përdori për herë të parë thënjën dëme kolaterale, është i mendimit se aksioni i NATO-s ka qenë i suksesshëm edhe për kundër faktit se a i ka mundur të jetë më efektiv, duke shprejur në këtë rast keqardhjen e tij për gabimet e bëra, respektivisht për viktimat në radhët e civilve. Hedh poshtë me vendoshmëri të gjitha spekulime se ndonjë nga këto aksione kanë qenë të qëllimshme. Kemi probleme që të identifikojmë gjithmonë në mënyrë të përkryeshe një estrat nga ajri, deklaroi Sheja në intervistë në dhënë të përditshme austriake Die Presse. Si pas fjalëve të tij, ka pasur shumë gjëra të cilat kanë shkuar mirë në Kosovë, duke shtuar se në Kosovë është intervenuar shpejt, ndërsa tmerri në Bosnjë për një kohë të gjatë është ignoruar. Kemi nxjerrë mësime nga Srebrenica, ndërsa në Kosovë nuk jemi kërcënuar kot se koti, siç kemi bërë në Bosnjë. A ka qenë intervenimi në Kosovë i përkryer? Jo, nuk ka qenë, por ka qenë një intervenim më i mirë se ai në Bosnjë, tha Sheja. Qërë përbas se këto sa i vërëkëshia jam, që shi ka thonë kë se njështë e mërë që më kalëzojnë vetë. Kjo sa i me në Bosnjë kanë intervenu ma vonë, 5 vjetë dhe bo luftë në Bosnjë. A mas pari këta, Jugoslavia, nishë Jugoslavia kanë dashë me dhe luftë në Kosovë, se nga bashkë kur gjohë më slavë nuk kemë përbashtit. Imi popull krejti dhe qantë, pa hiri mi metë nërta, ta kanë dash mi njës me neve, na kanë sulmu me Miloševića me krejtë, tu ju falim dëru njërzve të meqem, e Ibrahim Rugovës në kry, na kem shty situatën, e kem shty, dhe e ka marrë vesh krejtë bota që këta bojnë gjenocit, këta e më të i bojnë gjenocit. Edhe kërë kanë marrë vesh krejtë bota që këta e më të i bojnë gjenocit, në Kosovë nuk ju ka dash shumë e intervenu, kanë intervenu. Kanë menu bre kojshia dhe vetë Gjemishia, po thëtë kanë menu që e krynë ma shpejt këtë punë, po nuk e kanë krynë ma shpejt se gju ishin kapak aty këtu, nuk dëshin me mytë civilës, dëshin me vragje në, ja gjujtën do ura në Beograd atje, dipi pipi, kur e pavaj që jo prej me, il shoj bu ato resh, plumat, atëherë ta nëllë shkëdhin Komanov, posh, këndë kini Milosh, ta nëllë shkëdhin Komanov e ta në nëshkruj. I qoj me oficera me krejto dhe kreu punën e shkojnë punë dhe. E ta është i këta, duhet
që ta serb, që në ka bojnë politikë sot, ta në që to Marifete i ka përvu që kjo Dacici së konë, klyshe i atimi lëshimisi. I ka përvu mërë, po e ka... Maj meqë, në basë, kje përvu i kje pak... Jo, jo, dhe ke, jo! More, nuk e ka përvu tash, tash o ka do poqë, kjo ka ly poqë, o njeri poqë, se e ka po ato që a i deqat i rrugve, a i deqat i emra në marë, shoj za emra, plus asoj, zboni kur që uj, i hupi teritorit, edhe dishka du me t'galzu, bacalok, një farë qanokin, është deputet, po është i vojvodinësaj. A i zotënia, pa u prishë Jugoslavia, ka pak ja ka panisë me fole, bëjme jo vojvodina, se këtu e në konë 6 republika, 2 krajina. E vojvodina ja ka nisë tash, ko ka thëtë, ajo ka lypë shtetë tash. Vojvodina ka lypë mu dobi këtyne, të këta, me neve s'kanë kurgjohë, nuk kemë kurgjohët përbashë, jenë mundu atje, Vojvodine kanë asimilu, jenë mundu me që poplin e me i banu, me i asimilu, me i bo serb me zërët, po halaj shën me dojnë ka lypin mu dobra, edhe kanë probleme dhe tjera. Hajtë përkë ishë i lëtë zaman ajsan. Serbët e veriut nuk merën vesh me qeverin e Serbis. Folë për uki nuk i mazire. Allah e le pa, thash bra pare mu dokë, si të isha e ki të shkru me diku. Ata si në konta kem. Ku, ku, ku. Ka përfunduar pa marvesh e takimin sërbëve të veriut të Kosovës me kryeministrin dhe zëvendës kryeministrin e Serbis, Topolokin edhe Vucicin. Sërbët, që ti Vucicin shkria në një jamë? Jo, ma shkri. Sërbët kanë kërkuar nga zyrtarët e Beogradit që të vlerësot kushtet uqmëria marveshës së Bruxelles dhe pastaj të mbatë referendumi. Pritjet kanë qenë që sërbët e veriut të deklarohen nëse përkrojnë mbajtjen e referendumit rrëth marveshjes me Kosovën dhe nëse do të pranojnë zbatimin e soj, po që se referendumit del pozitiv. Takimi rrëdhës është caktuar për 7 maj, raportojnë media sërbe. Në takimin e sotëm nuk kanë marë pjesë për fasusit e sërbe që jetojnë në jug të lumit Ibër. A pishe kujshi që këty nuk ka dalë falli, ka dalë, se vetë këta udhësia sërbis e bin punën me metë 4-5 vetë për këtyne. Apo të kalëzoj drejt, krejt këta, pëse s'jën shku t'jugit ati, s'jën shku. Pëse e din që këta e në kontrabandista, që ta që po shkojnë atje, po lypin jo referenduma, jo mu taku me Dacica, jo me këta. A di shka ju tha, këtë të pëllak, që s'po du mja përmendan. Tha, o, kolaj, tha këtu, da që me lypë referendume, da që me bota, na vizja u nalim rogat. Na u nalim rogat edhe ju punoni të shi kontribani. I këni bo do kamion, a i një të janë drogë, i një të janë prostitucion, i një të i bo të në faqët e zezë. Sot marë ju ka thonë, unë nuk i kom një të fjallë për ty, në po e di që ka thonë. Aspo dëni me një veqe, të rek, ka dhe miro po fshonë. Ko ishi si se kom atë dërdu në motë ty, në eqë për në mu ishi me dalë që atje, o pranë vera, mi thurë në e gardë dhe mi i disë fërt që atje mi shtërëngu, fërt në do të tela, me thera, me do, fërt mi shtërëngu me eqë. A, jo, a? Me thejra, po, në vend tonin i na, me thejra. Ja, marë me gjenë atje, me gjenë duhet me i disë, duhet me i disë, me ditaj ku ka dejtë, ku ka dhe... Aha, po, aty po, unë këshëm kënej Mitrovic, po thumë, me thejra. Jo, marë a qëfar thejra, jo, marë a i foli dhe Gjermoni këforit. Jo, marë a i Gjermoni, tha, kjo zali, tha, mi, ure në Ibrit, tha, është politikë. Edhe unë nuk dita, a ka i thëtë zali e politikë, a gjinja që ka nua ta politikë, a shafish, tha, shpejta mu hek ata, tha, mu anë të lirë, tha, kritikin e a fatë, tha, 1-2-3 mujë, mas jo politikë, tha, s'pëdu me intervenu, se me politikë heket, që shtu dhe që është hek. Ka folë bëtë, sa dhe kjoj ish ambasadori i Sponjës, Jorge Des Cazar. Që ta që pëllujnë me të pëson, da? E, po. E, zhëtë. Ka thonë, Sponja të ndryshoj qëndrim dhe i Kosovës. Ka e ka thumër. O, ish. Ambasadori. Jo, tu ta që ka folë nësa. Më gjë në Amerikë, ku ambasador? Hajtë e herë. Ish ambasadori spanjol në Shëbë, Jorge Des Cazar, i ka bërë thirje vendit të ti që të ndryshoj qëndrim dhe i Kosovës dhe të jafrojt njojësë realitetit të ri. Des Cazar është prejeru i lumëtër me arritjen e marveshës Kosovë-Sërbi, duke thënë se kjo është një lajmë i mirë për krejt Balkani. Është një marveshës që më në fund i obligone dhe shtetet mos njojësë të pavarësisë si i unit që të ndryshoj qëndrimin. Në fund të fundit nuk bënd të jemi më katolik se papa dhe pika e 14 e marveshës, së rejë those as një nga dy nënshkruësit nuk do të pengoj rrugën e njëri tjetrit drejt bëjes. Dhe nuk duhet pasur fri, Kosova nuk ka as një nxajshmëri me vendin tonë. Ka shkruar diplomatis. A përshekë ishi, jo që i donë këta fort këta, po i kanë të lashet vend vetë atje, po na nuk kem kur gjotë bajmë me vendin e ty njës. Ti ma katolik se popa së mbosh, dhe me ti ma shko se shkave së mbosh. Ja, ja, ja. Qështu ka thonë spanjolet? Po, po, bra koj shiu në sa hisit të qurë ki nismi i kapsenet. Të pëtëqohen do ka blusha qështu, po të regulohen, ka pak qëtë. Ti ka blusha të mi. Ska dherë, bra koj shiu se ku të shot ty që je i disë miru në knashna, s'ka më dherë. Po une përdu me të kalëzu që spanjolet pas ka thonë bëllë mirë edhe
ju ka drejtu tash, që nuk kanë gjo, masi këta veç kanë lëviz pe venët, vetë Serbia, ata Spania, nuk kem gjo më Spanien, aja si më vokshë e dek në Spanë, partizanë, unë e dek Spanë, atje i më shku më ju një mu, më gjozë bu, ata i din mik mik qyrë, vis pak historinë, vis nga shqiptarë, shkoj me desim në për venda të hujë. Kur, o, historia është, po duhet një është kujtu, diko shabat. Kush marë pëse asë po ka gjenë që i thonë, o dek asim vokshë e atje të i liftua? Jo, marë po qërë s'ka, pa hajtë e thu. Hajtë edhe na i lajnë, pa t'ja pishe që i paska thonë dikush këti ambasadori, që ti i paska thonë dikush që na kem liftu atje. Një lajnë. Me dura? Gjelili të inspektohet qeveria dhe policia. Kush o marë Gjelili? Disa ministri të qeverisë të Kosovës përfshi edhe policin pritet ju bët një shikim nëse ato po respektojnë ligjin, kur komunikojnë me të huajt për të dhënat e qytetarve të Kosovës. Sugjerimi u dha të martën në mbledhjen e Komisionit Parlamentar për punë të mbrendshme dhe siguri, ku ngrit çështja nëse Ministria Drejtësisë dhe digastere tjera kur këmbejnë informata me agjencitë të huaja e bëjnë këtë punë siç e parashë ligji. Fatmir Gjelili, që është antar i këtij komisioni parlamentar, tha se Agjencia për mbrojtjen e të dhënave personale duhet të di saktësisht se si bëhet këmbimi i informatave për qytetarët e Kosovës me autoritetet e huaja. Besoj që koha është koha fundit që zyrtarët tonë, gjithsesi zyrtarët e institucioneve tona të jenë gjithherë të kujdesshëm dhe të përmbushin obligimet ligjore për të këmbyer ato informata dhe ato të dhëna personale për të cilat janë të thirrur me këmbyje, apo mos me dhëna ato për të cilat janë thirrur me i ruajt dhe me i mbrojt. Qërë këshi, ti të e lexuar në të ju kujtu. Jo marë e një fell, po këtu na i me të mësum ka pak me dhonë informat. Jo, kjo Balmiri pas ka thonë. Ka dalë bra këshi të flasun e erë. Balmiri pas ka thonë se ka dishka shka i ka lexuar. Po më ka dalë e raj, pas ka thonë se na informata shqiptarët i me të mësum me dhonë pa parë. Krejt, bot e epin me pare, pagunë dhe shpionat me pare, na i epim informatat pa pare se imi të mësumë, që është të simi reda e këpi vokti. Edhe pa na vetë na thomë, ho, pa na thirë na bojmë, ho, na lirë ka dole. Këj pas ka thonë mirë bëllë, pas ka thonë që mas me dhonë informata të pa nevojshme, jëndë sekretet shtetit, jëndë sene pak matë mluta, jëndë edhe nuk jo vishë këj, po krejt që këj komision duhet qashtu me bunu. Jo, pa të thonë, i që kalzoma që të fare sapit, ti me shku mi kalzumi, thonë qështu, qështu. Do të mu zavit, pa. Edhe i ka thonë bët, që edhe ka i herë dhe mi lënë pare, zë mën mi alonë informatë. Këshia... Popullot e ndërume, na të e këshyllojë, një të e këshyllojë, në të e këshyllojë dhe kanonim, po vazhdoj me pak me marketinge, këthejme i prapon e bëci këto. Oricum Group, ekskluzivisht sjell firmat më kualitative europiane, ofron produkte për ngroje qendrore si kaldaja me dru naft dhe pelet, bojlera të kombinuar me 5 vite garancion, gypa Aloplast, kolektor e të tjerë, produkte për ujësjellës nga firma Sanipec dhe George Fisher me 30 vite garancion, si dhe MEPA me risin e saj, fontanat për WC me 10 vite garancion, produkte për kanalizim nga firma Geberi dhe Valsir. Ne ju bëjmë ofertën, jeni ju ata që bëni gjedhjen. Tashmë më objektin e ri modern tek Izhito Prometi Gjakov. Partneri juaj për cilësi. Është koha për një universitet më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe. Është koha e juaj. I knew one of her son. I don't know. We just have this like a click. It's just she's my best friend. Apo mendoni për dasmën? Hey, hare. At, at. Nikodeshës, Nikodeshës. Li, li. Është koha për të menduar ne për ju. Zo, zo. Kedat, kedat. Ushë, ushë. Li Israel. Israel. The ceremony will be beautiful. Sepse ti e princesha dhe ai princi. Por për alla jote, meriton të jetë realizimi më i bukur i jetës tuaj.
Gati? Erdi momenti yt. First Channel, kësaj radhe më ndërën tuaj televizive. Profesionalizëm deri në maksimum. Zërim profesional televiziv. Gjerime me 8 kamera plus krani. Për çmim? Çka bë çmimin? Çmimin e caktoni vet ju, ju veshtirni. Kush rën i dek nuna. Shërbeti omël si amoreti Shpia drilë dhe kolët veni Jo më mirë nuk kokë si seni Tonat mirë o ti kom veti Jëm produkti këti shteti me arona Në autobona blejsa du se kejti kona Kësajtë më gjëm pasha që atë non Numër një gjithë ko me kon Ti matë mirë në shiove Jëm prej kënej prodhim Kosove Ka dhe drejta për të pëlqen Lyp ku du se më kish do vene Do në shmon kur te provone Mo me ku gjë nuk këm dronic Amoreti Mobileria Vivere. We are different. Mobileria Doni, likuidimi mall 20, 30 e deri në 50% zbritje. Dhoma gjumi të ndryshme, zbritje fantastike në të gjithë artikujt. Kuzhina, të gjitha modelet, të gjitha ngjyrat. Nxitoni, që nga data 15 deri me 27 prill, karrika dhe trapezari. Dhoma pritje. Zbritja vlen vetëm për mallin e ekspozuar në sallonin numër 2 në Fush Kosov. Njoftim. Prej 4 muajit Mobileria Doni në objektin e ri modern mbi 1000 metra katror i cili gjendet në Prishtinë, afër kazermës Adem Jashar. U këthim popullatë të nderu me prapë unë e bëtë që këto prej kanarit, mja lezu edhe në ilhame, mja bu më një ma mire, me di qka po bu më të shka po. A bëtë që tash ka me të rëqethë. 50 milion euro energji e vjedhur. Rrëth 50 milion euro logaritët e jetë lera energjisë që ka humbur dhe është vjedhur nga konsumatorët gjatë vitit që lam pas. Por për kunder rënjeve dhe të vazhdushme të humbjeve dhe vjedhjeve, sasia e energjisë që humb dhe vjedhet në rrjetin e korporatës energjetike të Kosovës vazhdon të jetë tetë i lartë. Sipas raportit të zyrës së rregullatorit të energjisë, për vitin 2012 thuhet se humbjet e përgjithshme gjatë vitit që lan pas kanë qenë 1750 gigawatt-orë energji apo 36.69% të energjisë futur në shpërndarje. Ndërsa në vitin 2011 humbjet kanë qenë 1786 gigawatt-orë energji apo 38.15%. Eu kujshi po lexu e ki edhe si ani se the hajni vjedhi. Po kush bre ka thonë kujshi kështu, po këta të korporatës energetika i kanë lonë met, apo do në mi akuzu poplin të ashtë i populli kishe ka kësë përdor, apo të shkojnë që anë i ka veriu të i marin paret, se nuk imi na ta fajtor, se asë 2 dakika nuk ta lenë rrimin për ta këput dukri, po na imi ka dalim që i mu i gjysh në protesta, për gjithë dita si për faktura, për jo regullësie, për sene, ta shë përdo në me në akuzu neve që i kem vjetë. Në Mitrovic, koka, do me thonë që ta shë apë perroke njejta, mas shumë ti po preka. Po preka, po të kërë marrë. Po, është e një presje 25% të energjisë e futur në këtë rjetë ka humbër. Ka humbë se është dollë, anej s'kanë gudzumi, ka përqy urën, hisë, ata më shumë në lykë. Kje ka përse e këtë është? Jo, po nuk, kështë që i si holli e ka qëtë, fërë. Po jenë ma mirë se holli se mi alëdhon të rashë, ku? Jo, valoj, që të holli qatë mundë, që të kalëzoj që nuk kanë guxu me dalë për të urat, ne, s'kanë fajsi, s'kanë guxu, pa dhe neve kënej më s'nanojnë, më s'nashdrojnë zullumin që ashtë do marë burë i vërtë, ka dalë e herë se o konë unë miku, këtu e prej unë miku të Euleksi, të ashtë ka dalë,
kur ta morim na, që 5 vjet e kem pambarësinë, shtetin, që 5 vjet e kem bo, po halo na nuk imi krejt pambarësu, se nuk dom na mu pambarësu krejt, se na kem qef me tujt, ka pak me punu, imi mësu që shdo marë, nuk është e sotit kjo, po imi mësu ka herë, o koj shi, na kem që nimi vjet, 520 vjet të shia këtu ha. 520 vjet na kem thonë, o, apë ne ebë një grim shkolla, o, apë ne ebë një grim dhjë, hëz, vit, shona aj, shona kë. Mas Turkit, u që ka dole, erdhen, kënë do ditë Shqipnis, për të kalë zëjë drejtin, po nja 3-4 ditë Shqipnis, te me gonë, bo Shqipni, babalo, krejtë, qëtë pushke, qëtë altia, qëtë, e për kishë u shliru ma zjetë, na erdhë komunizmet, na shoj, dibibib, edhe na dau krejtë. Veç shqiptarët janë 5-6 vendat damë në përshtetë, që ta që kemë njësë mu bu, atë një mi forcu se krejt njëja e shqiptarisë, valoj, baca nuk o ka e thëtë që jam i Kosovë, o, s'po një alagëm, ka dole, bre, valoj, pat në, se s'po një alagëm, valoj, që jam 5 pore nuk jepi, pa një shka që e dha gollë dhe pak marë luja, po më bre, ko i shi se e ka pas puna, pa këta duhet me i bukë 3-4 gollë, edhe më sënë minuta, e po, e kur më nëllë e në atëhovë, tu ta ledzu lojë, me tim nëllë e thë mojë men ku jo. Mësëm qëtë, bra, për i rëndit, se e po, ta tu e njekë mirë, bra, pasha zotën, kesh tu e njekë, që erdhëm dhej të puna urës, i bre, tu në e njekë, ka prej që atëhet, e imi mësu, baca lëkë, me na, tujt, së po kemë derë që tash në kanë një mukë, ta veç që tash ka dole, është mirë, mu s'ka ju këta ka pakë, me na i dhonë frajt në dore, edhe që të obisedime në kanë një mu, edhe në këto, falim në njërës për tyne, ta ka dole, mu zavite, ta shë kemë bo policine, ushtrine, besë edhe poblimi mu shmanë. Halo, që kjo ekonomie, që kjo farajnije, ka pak është halo, të ju pedatë, kështu, po edhe kjo vjenë randë se o ka do mu furcu gjusia. Së në pëgjenë u dhe në vetë, bacë. Ja, bra, u dhe në gjojnë, po. A ti kush furcuat? Kush furcuat gjusia? Nalët hajnia, kjo edhe me rrimë dash, adin që ka rrimën, ku të forcojt gjusia nalët hajnia, pëse edin që jenë burg, edhe mi vra njerën duhet me jenë burg, dhe i shtash jenë vra, po dhe i shtash jenë vra, si si kur kungu i marë në parasis, kur gjohë se bo, tash i qojnë i lidhin i qojnë burg. Donit i rësqet, budgeti në deficit. E kush e donin? Qëta është ka zekush e donin? Zëvëns Ministri i Financave, Ramadan Avdiju, i cili është përgjes për kuletën e shtetit. Që kuletën e shtetit? Van Bedrihom, si o metë, kësë si zëvëns i ti, sa e shkoj atje me i disë në bankë qëndrorë, a e ka rëgullu. E këti në e ka metë? Për këti, pasa pa metë kuletën. Që marë burë me shkuletën gjithë? Hajtë marë erë i shtati Ramadanit që ka bo. Që nga pas lufta, bugjeti i shtetit është balafaquar me suficit të prizë bugjetore në 3 mujorin e partë të këti viti ka ndodhur e kundërta. Si pasoj e shpenzive më të mëdha se të hyrat, bugjeti është balafaquar me deficit prej 16 presje 54 milion euro. Valoj, kujshi, qërë se kjo e ka një, kjo Ramadan e burri mirë në nxarë dhe fletë hullë dhe fletë mirë fërtë, ishtë për të kalzoj drejtë. Ka një dikon që duhet me hargjit paret, mes milion, se me bo milion paret aty, po këta ishin mrapë. Po, një të hargjit i qofë së aki. Tja ka shru zullumi, veç merëni. Si pas raporti 3 mujor të bugjetin e periudhën janar-mars 2013 të hyrat kanë qenë 278.8 milion euro, ndërsa shmenzimit bugjetore kanë arritur 295.4 milion. A të pëse mes mi vazhdu t'i këta mu? Se unë e ti nuk e njojnë fërët ekonominë, unë ka pak në përmandë kështu po, atin që deficit e... Unë e përmendoj me ble, po e pasole, po dhe, po për që ta pëtëm edhe nuk mësë, më në fërët, a di qka desh ta unë? Kuletën e pas a pas, Ramadan Avdija, mirë bat. Ramadan Avdija kalon bedelaj, Bedriomza. Bedriomza o shku tash atje o ka i disë bankën qëndërore atje. Nuk e komendën me folë shumë për ta se nuk... E kjo konë ma dërë lirë që i ka thonë Hargjeta, i sa i vetë së konë aty, edhe në raftë kënë burg nashtë, Hargjeta të satë mundë është Hargjeta, kjo pas ka Hargjit. Së bo kja me di mare, e din ka i ka qupë, arët. E që e din mirë. Po njësra marë zatet i thëmë, api din ka i ki qutë, po, kalzan, hajtë. E jo, që e din mirë. Jo, marë që e din. Kur pjo avallohën, dy qyrës, atë e gjesë. Nuk o burri pa me gjemë Ramadoni, a i flet ka pak holë, shtu bo. Mirë për njësër. Ndalohë djegja gomave për një maj. Aha, jo, marë në lërë. Pa dalë të gumat e pava Haji Arifin. Që? Këj sindikatës. Ishtë dalë atë e ishë kokëru para kamera, e për ju thotë populatës, na imi mësu mi festu, një majë nuk imi mësu me më protestu. Ka dole, e ju tha nesra dele knashnu dilit,
Zara kishë marrë vesh edhe për mat, e kishë vetë të ersyllën atje, e kishë tonë, dejnë 30 gradë në zetë. Me mamë shkota. Pa o, lypë një hijet, pa, e asi se i vje vakti me protestu, ku të ditë shehu, ku të është, asi që jemi ma ngejshëm, dalim me protestu. Pa. Nesa s'ka protesta. Nesa vesh liri, me nga mas lula, o mas sen, o mukna. E po, vesh Ministria Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor paralajmëron të gjithë ata persona të cilin ndezin goma nesër me rastin e festës së një majt do dënohen. Pse me dhez guma marë? Që që nëmë su basna me të dhez guma jo, atë? Jo, marë baj guma me dhez atë disa timi në zi e qëtë pa e të kopë në vanë pa e... E, që e ka zënë? Po shalojnë, hajtë jërë? Dioksina dhe oksid e tjera që lirohen nga djegja gumave dhe materive tjera shkaktojnë probleme serioze shëndetësore, si dëmtimin e organeve të frymarrjes, kancerin e mushkërive, dëmton lëkurën duke shkaktuar edhe shumë probleme të tjera shëndetësore. Mo, kujshi, mo, mo. Sa thash kesh nëse na? Jo, morë çfarë kesh, po më spërmand çato smuje. E din marr popullata nuk vezin, nuk kanë me vez guma. E naj kroma aty këtu naj drua san spa. Jo, për naj flim ose kështu ne jo, për naj. Jo, kroma. Ja gumat, mo fashallojn mani. Mani se të kanë 100 smuje që bëj pik kapka. Lehat punë. Mani 100 smuje dënojnë në sosë. Ja, po nuk hinan naj, nuk bojn popullatash. Hajde. Këtë të hingëll. Gashin bi 90% e ndërtimeve në preval do të rënohen. A, kojshi e kom mi qatë farë gashin, qatë farë djallin. Që kë, gjumë, po, jo këfjell, po gjumë pa thonë për qata që i kanë marru në preval, qatë o vila, po ato i këshin marru pa plan krejt, bre, kojshi i këshin zonat vanë, këshin prishë. Po a di çfarë bjesh ke marrë çfarë sandi që vallaj kujshi është marrë o gjuna bre. Në alë batë. Pse? Sponja, 2-0. A i marrë i kuj, edhe një kamë, a i marrë i loja. Jo, jo s'marrë. Që marrë 2-0, po më qa po më kalëzë? Ani në është se ka folë ambasadori mirë, shkate. E, po, hajtë që për ambasadori. Allah, i dhe dyja. Dy, edhe sa i kanë merë me batë? Ja, marrë s'di. Hajtë bra. Edhe një 5 minutë, edhe një. Jo, s'bojnë mu, jo. Ja, po, do të... Po a e din me konzatetën këta atje dhe me bo me fitu këtu. Kosh? A e din marzi me Gjermoni nga peto ka i pret Bajerën e atje. Pa që me moj, e kis me të sunik o bas. A i pra koj shilë dhe nga i lajmë se luja të të mirë bas. Që to për prevallë bas, ta ledzo, a thash? Me prevallën, që ma mi, pa mi lenë, pa mi qërë, pa mi banë spaj ka pak fja. Unë të i folë për prevallën edhe krejt funksionar ishin, pa du me kopë, krejt funksionar ishin ata që i kanë maru shpijat në prevallë atje. Krejt ata i kishin zonë, jo këm marrë leje, jo këm bojo, po di leje të ki pas këllajmi marrë, se jo këm vetë në pushtet, e ki marrë vetë lejen, po ka me të aprish dhe dan goshe, pa dhe në dërda. Po jo ka leje kanë marrë, po e kanë marrë leje për një dhomë, i kanë marru, një hotel e kanë marru. Ka bo ben, shpirt, kuj ka, e në këm ka, të dardan goshe, i këm e i bagar. Edhe ata prezerenit me njerë u qunë, edhe krejt populatan, jo për vis prezerenit. Krejt ata u qunë, me njerë keme i përkra, keme konë mas dardan gashit e keme konë... Qa është të dardan, ma i fjallë që a i ke thonë se popë dhe ne ki mas, për që si punë kejtë për masin. Jo, marë ja bën vina, atë e bën planin, e thirë thir arkitektat, e dizajnirat, e i disë mirë, pa e ishë... A di marë goë për valla, marë që veçatajrë mi thithë dhe bëllë e kishin qutë dhe më krejtë e kishin bo... Katastrofe kishin bo... Pse pra po më hinë pra kujshi që... Valla veç hina, veç mi u kazu popullatës që na veç shnetën të unë peprishëm edhe zdim e ndrezu. Po vazhdojmë na me pak marketing, e kthejmë unë e bëtë që mi o thonë natën e mirë. Mobileria Doni, likuidimi mall 20, 30 e deri në 50% zbritje. Dhoma gjumi të ndryshme, zbritje fantastike në të gjithë artikujt. Kuzhina, të gjitha modelet, të gjitha ngjyrat. Nxitoni që nga data 15 deri me 27 prill, karrika dhe trapezari, dhoma pritje, zbritja vlen vetëm për mallin e ekspozuar në salonin numër 2, në fush Kosovë. Njoftim, prej 4 majit, mobileria doni në objektin e ri modern mbi 1000 metra katror i cili gjendet në Prishtinë, ofër kazermës Adem Jashar. Mobileria Vivere,
We are different. Hajde nu se mirë se vjen, këtu pan për ty po vjen. Salt për Darsma Platinum. Bën organizimin e dasmave, evenimenteve dhe kokteve të gjitha në një vend. Kapaciteti i salës 300 deri në 500 ulse. Zërimi dhe ndryqimi profesional. Xhirimi me kamera televizive. Menyje lloj-llojshme tradicionale. Dhume veçantë me lodra për fëmijë. Ju vetëm e caktoni datën, për të tjerat i kryjmë ne. Ma e mira nuk ka fjalë, e ka marrë ma të mirin djalë. Shërbeti omël si amoreti Shpia drilë dhe kolët veni Jo më mirë nuk kësi seni Tonat mirë o ti kom veti Jën produkti këti shtetin me jarona Në autobona blejsa du se kejti kona Kësajtëm zion pa shas qatë non Numër një gjithko me kon Ti më të mirën në shiove Jën prej kënej prodhim Kosove Ka dhe drejta për të pëlqen Lyp ku du se më kish do vene Do në shmon kur të provone Mo me kur gjo nuk kom dronic Amoreti Është koha për një universitet më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe. Është koha e juaj. Oricum Group, ekskluzivisht sjell firmat më kualitative europiane, ofron produkte për ngroje qendrore si kaldaja me dru naft dhe pelet, bojlera të kombinuar me 5 vite garancion. Gypa Alloplast, kolektor e të tjerë. Produkte për ujësjellës nga firma Sanipec dhe George Fisher me 30 vite garancion, si dhe MEPA me risin e saj. Fontanat për WC me 10 vite garancion. Produkte për kanalizim nga firma Geberit dhe Valcir. Ne ju bëjmë ofertën, jeni ju ata që bëni zgjedhjen. Tashmë me objektin e ri modern tek Izhito Prometi Gjakov. Partneri juaj për cilësi. Qërë sa du zho ko i shi, maroj loja, o kry, 2-0, mirë bala tjef, Gjermoni fitoj, bra ko i shi, i shbro më zim, o su po marak, bre, je i ri, po shko dom, ma bra ko i shi, kështu. Po, hini, kështu, oj. Jo, bre, jo, hajt, le loja, le bra ko i shi, se u kry loja, vashra zotën, se, me ko je, bra ko i shi. O, me realen. U, ko i shi, A i që apo më dhimesh, bre, ko ke shku dëmë kërë. Po të kom thome realin puna Morenjas edhe Ronaldos. Mo, bre, që se kur njoni zvynë bashkë kush gjojnës, po bre, dhe na i lajme të shkojmë atlaj le takqyjmë atë puna. Mo, bre, ku ishi i poshë zotë. Cili është sekreti Jennifer Lopezit për të pasmet? Kësh? Për të pasmet, Jennifer Lopezit. Është befasuse se si, Jennifer Lopez edhe në moshën 43 vjeqore arrin të shfaqet gjithmonë sensuale për para objektivat të fotografe. Tregon se është ende një nga divat më tërhese të botës në gjendje për të konkuruar dhe me bukuroshet më të reja se ajo. Qërë qa femë në bërë, qërë qërë. Ko. Si asë të ka të si kima të bukë. Hajë marë, kaj shi, po. Që për kalëzën edhe që shka bo këtë të pasmet? Ma bre, këj shi se shkove të dëmë krejtë, se edhe loja gati më arrojë. Ja, unë me po, Jennifer Lopezën e arrojë loja kej. Unë e du mi u thonë natën e mirë, popullatë ndërume, e shijemi në sërproma, e për arë që fitoj Gjermoni. Ka dojë të alasë u kryj loja u Gjermoni. Këj shi unë asë njerë nuk om dështu. Po prej të këshyrëm loja me popullatën të bashkë. Ja. Natën e mire bëfë, shihemi nësë. Popullot, natën e mire që fiton Gjermoni për hajë, që s'fiton për hajë rapet, e na shihem në sërproma. Whoa!
Kol se na lojme të more i bojmë vete. Kol se na lojme të more i bojmë vete. O prej kësaj pune, o mskova zarovare, o se i qesi ma vavloj me dhën ka e mare. O se i qesi ma vavloj, din ca e